Mirëmëngjes, Mirdita. Mirdita, dhe faleminderit. Faleminderit shumë që jeni këtu sot, edhe faleminderit që po qëndroni dhe pjesa më e madhe në diell për një aktivitet që është i rëndësishëm për shumë arsye. Por unë duhet t'ju shpjegoj pak atë që tha Vangjeli për para me, çështjen e zvaritjes së gjatë në kohë të dhënjes certifikatave për shtëpitë trashëguara në radhë të parë. Sepse është folur shumë dhe është abuzuar shumë duke e treguar këtë çështje si një çështje që lidhet thjesht dhe vetëm me imarën. Madje ky abuzim është shfrytzuar në mënyrë shumë djallëzore nga ata që nuk kanë asnjë qëllim tjetër përveç shfrytëzimit të shqetësimit legjitim të banorëve për të çuar përpara interesat e tyre shumë të ngushta politike. Interesat ngushta politike që nuk kanë asnjë lidhje as me përmbajtjen e marrëdhënieve tona me fqinjët. Unë duhet ju them këtë, që të njëjtën çështje, të njëjtin shqetësim, të njëjtin problem, pa asnjë dallim, e kanë banorët e Thefit, e kanë banorët e Tropojës, e kanë banorët e Kuksit, e kanë banorët e Malësisë Madhe, dhe e kanë banorët e Imarës deri poshtë në Saran. Është njësoj, komplet. Nuk ka asë një ndryshim. Ska pasur kur dhe ska si të ketë, asë një loj qëlimi, apo asë një loj prapa mendimi për ta penguar zgjidhjen e këtij problemi. Aq më tepër pastaj që unë nuk jam nga Tropoja, unë jam edhe nga Imara. Që do thotë që nuk do kisha asnjë arsye në botë që të mos bëja të pamundurën njësoj, si për Tropojën, si për Imarën, si për Thefin, Malësinë e Madhe, Kuksin dhe Sarandën. Kjo çështje ka të bëj me regjistrimin. Me regjistrimin e pronave. Me regjistrimin e pronave pas ndryshimit të sistemit dhe pasi në shumë zona nuk është pranuar ligji 7501 dhe nga ana tjetër janë bërë shumë paudhësi me të ashtu quajturat AMTP që ju i dini më mirë se unë. Dhe kjo ka penguar edhe vetë regjistrimin e shtëpive të trashëguara, të cilat kanë qenë aty dhe janë aty në radhë parë. Këtu pastaj është shtuar edhe një tjetër shtresë poshtërsie propagandistike, sikur kjo bëhet
për t'i marë pronat banorve dhe trashëgimtarve legjitim të Imarës dhe për t'ia dhënë të ashtu quajturve oligarkë. Tani ju e dini më mirë nga të tërë, sepse ju jetoni këtu, që e para nuk ka asë një metrë katror nga Llogaraja deri në Ksamil që t'i jetë marë një pronari legjitim apo një trashëgimtari dhe t'i jetë dhënë dikujt tjetër nga shteti. Por ka pa tjetër situata të rënda që janë zhvilluar në vitet për para sa ne të vinim në qeveri, ku me AMTP-t është bërë një loj shumë e ndyrë kriminale dhe ku në pikat caktuara janë shfaqur përmes tyre si pronar individ të lidhur me pushtetin e atëhershëm, ju i dini mirë kush janë e si janë, të cilët i kanë vënë trashëgimtarët përpara një zgjedhje që ose të pranojnë të shesin pronën e tyre. Nuk ka një metër katror këtu që nuk është shitur nga pronarët. Por, aso kohë, shitja kishte mbi kokë edhe kërcënimin që po nuk e shite, ti s'ke për ta gëzuar asnjëherë, se këtu s'ka për të bërë kur asgjë, se vetëm ne e bëjmë, dita. Kjo ka qenë historia më parë. Dhe kush thot që i janë marë pronat, i marjotve, trashëgimtarve, dhe i kanë kaluar dikujt tjetër, pa atë miratimin e tyre, thot një gjenjeshtër shumë të madhe. Kjo nuk ka ndodhur asnjëherë. Ndërkohë që ne e dim shumë mirë dhe ju e dini edhe më mirë se ne që jo vetëm prej vitesh tani më, pronat këtu shiten nga banorët, nga trashëgimtarët që mund të jenë këtu, mund të jenë jashtë, për zhvillim dhe shiten me çmime që nga një herë janë dy fishi apo tre fishi çmimeve në Korfus, por shite dhe nga dy herë, shite dhe nga tre herë, për faktin që zhvilluesit, për të mos pasur probleme, kur dikush tjetër i paraqitet, basi ata kanë bërë kontratën me njërin dhe thotë shikoj se këtu e kam unë, i paguajnë atë. Paguajnë dhe të tretin, për të njëjtën tokë. Që të jemi shumë të qartë dhe t'i themi gjërat siç janë. Pra, ideja që nga Tirana ka një plan për të zhveshur himariotët nga pronat dhe për t'i vënë ato prona në dispozicion të oligarkëve është një poshtërsi propagandistike që nuk bazohet në asnjë fakt real. Le të dalë njëri dhe thotë mua ma morën dhe unë s'dija gjë fare. Nuk ekziston. Nuk ekziston, dhe, edhe njërë tjetër, që t'jemi të qartë, flasim për prona të cilat janë të mbështetura në letra. Dhe prona të mbështetura në letra, janë në letra që janë të lidhura me banor këtu. Nuk janë në letra që janë të lidhura me njerëz që janë në hënë. Dhe natyrisht, flasim me radhë, dhe natyrisht e thash dhe më parë që ka probleme të regjistrimit, ka konflikte dhe mos dakordësi mes banorve,
apo dhe brenda një familje, sa e ka mund sa e këti, dhe kjo shkakton atë që thash, që për këtë arsye, edhe shpesh herë këtu pronat shiten nga 2 herë e nga 3 herë për të njëjtin metër katror. Dhe mos ti ngatrojmë këto dy gjëra. Unë flas me fakte, nuk flas me fantazi, flas me fakte. E njoh kaq mirë, mbesoni, e njoh kaq mirë, se cili nga ju një pjesën e ti. Unë njoh pjesën e të gjithëve, sepse jam marr me këtë gjë, ti më ra. Do të dëgjoj pastaj dhe jam i bindur që edhe fakti yt është pjesë e kësaj që po them. 100%, jo 99, se nuk ekziston. Nuk ekziston. Dhe po ta përsëris, pretendimet e brëndshme janë pa fund këtu. E kam unë, apo e ke ti, apo e ke ti, apo e ke ti. Midis jush. Për shkak të asaj që thash më parë, të mungesës së regjistrimit. Sepse në mënyrë të përsëritur e kemi bërë thirrjen për të bërë aplikimet për regjistrim. Dhe ja u bëj prap. Edhe këto 437 dokumenta, certifikata që kemi këtu sot, plus dhe disa tjera që janë gati, por nuk janë këtu, dhe janë 4.000 për të bërë, janë bërë, po ju them unë, janë bërë me shtytjen, me osten nga mbrapa, për pjesën më të madhe, fal prefektit, të cilit ja kam kërkuar që ditën e parë, i kam thënë, do jesh prefekti Vlorës dhe ke prioritetin numër 1, dhënien e certifikatave të shtëpive të trashëguara të gjithë marjotëve, si fillim. Por ama, pjaku i keni, edhe prefektin, edhe drejtoren e përgjithshme të kadastrës, që të dëshmojnë se çfarë vështirësie ka për t'ju bërë që ta aplikoni. Dhe pastaj për ta bërë aplikimin si duhet, sepse duhet bërë letra si duhet, që këto certifikata, nesër mos i kontestoj dot dikush tjetër, thotë jo, të vijë njëri nga fundi botës dhe thotë jam jo, është e imja, një kushëri atje. Se e njoh mirë shumë unë këtë zonë. E njoh mirë, e kam në gjak dhe ja di tërë historitë. Tërë historitë. Kështu që mund flisni çat doni me ndonjë që vjen nga Durrësi edhe s'di ç'bëhet. Po e njoh mirë. Dhe di mirë se ç'a janë këtu edhe konfliktet e pronës brenda për brenda familjeve. Fatmirësisht unë vetë dhe e ndjera ime më nuk kemi kërkuar kur asgjë. Asgjë. Ju e dini shumë mirë se ku e kemi rënjën këtu, asgjë, kur, as një metër katror. Por ama, kjo nuk do të thotë që nuk di historinë, edhe të pronës sonë atje, edhe të pronave tjera, dhe të kushurinjve, dhe të fëmijëve të kushurinjve, dhe të nipave të mbesa të kushurinjve, dhe të kryshve e të gjithë. E di mirë, kështu që ti ndajmë gjërat. Qa është e shtetit është e shtetit, qa është e jotja është e jotja, qa është e krushkut është e krushkut, kështu që ta mbaj se cili përgjegjësinë e vetë. Përgjegjësia jonë ka të bëjë me atë që thash më parë. Dhe fakti që sot po e bëjmë këtë proces, nuk po e bëjmë se e ka vetëm Imara. Do më shikoni mbas disa javësh, besoj në fund qershorit, do jem në Theth. Edhe atje të njëjtën gjë, shtëpitë e të parëve, që nuk kanë marrë certifikatat, akoma sot, po jo për faj, apo për një plan të ndonjërit, për t'ju marrë shtëpitë e për t'ju ndërtuar, se dhe atje është zonë turistike, edhe atje shkojnë turistë si vijnë dhe këtu, është një nga pikat më të vizituara sot, edhe atje çmimet rriten, edhe atje hotelet janë plotë dhe s'gjen vend, pra është një problem që nuk ka të bëjë fare me gjithë broçkullat,
fantazi dhe poshërsit propagandistike që ju kanë mbushur kokën. Dhe më vjen shumë keq për këto. Më vjen shumë keq për këto. Nuk dim në fare këtu, jo, ky është kështu, ky është ashtu. I mariotët janë i mariot dhe pik. Secili e di vet nga vjen, secili e di vet ku i ka rënjët, secili e di vet historinë, ama ne nuk i ndajmë. Asë shqiptarët, asë në veri, asë në jug, asë në Tropojan, asë në Sarandjot, e jo më të ndajmë i mariotët. Ti jemi shumë qartë për këto. Kush ju thot tjetër, shikojeni mirë për çfarë ja u thot e ku do të dali. Edhe ju nuk ju haqeni Shkopin. Shqiptarve nuk ju haqeni Shkopin për politikë. Janë populli me instinktet më të forta politike. Sja u kanë ngrën kur asë njeri, sepse ju është forcuar instikti se kanë pasur të bëjnë me loj situata është në shekuj. Po mes shqiptarve, i mariotët, janë njësha. Njësha. Politik nga mëgjesi dhe e mëgjesin tjetër. Edhe jo politik lokale, politik globale. Politik globale. U isha i vogël dhe ndaloja të ajo kafja në Vuno, leqë dhe Vunoit flisnin për botën. Edhe dukeshin si këshilli i sigurimit që do merrnin vendim në fund se çdo ndodhte me Afrikën e Jugut. Atje e kam dëgjuar unë për e të parë emrin e Nelson Mandelës për shumë. Te kafja e Vunoit atje. Kështu që ti jemi shumë të qartë. Certifikatet e shtëpive, se dëgjova njërin një bërtitje andej, se këta që bërtasin andej në përcepa, nuk e di u qa i mariotës janë, se i mariotët zakonisht i vën gjoksin dalgës ditën dhe natën, nuk shkojnë në përcepa si kur janë nga Shiaku. Kështu që, jo, nga Shiaku në kuptimin që Shiakësit janë larkë detit. Ju, ja, këtu, balë për balë, si Teo, që kur bunim praktikën, mbaronim darkën, e thoshe po shkoj unë të lahem. Ku do lahem? Poshtë, në detë, natën, apo ja. Kështu ju e dini mirë që ka deti, dhe ditën dhe natën, kështu nuk ju shpëton gjë. Pra ndaj mos bini prej e këtyre broçkula, se nuk do njeri marën më shumë se sa e do një ju që jetoni këtu, apo ata që e kanë lënë për arsye që dihen dhe nuk ka të tjerë. Nuk ka të tjerë që ta duan më shumë se ju, e nuk ka të tjerë që ta qajnë do të halin tuaj, si që e qaj unë që jam një nga ju. Doni s'doni ju. Jam një nga ju. Kështu që certifikatat sot do t'i merë një pjesë dhe japim simbolikisht, pjesën tjetër po patë durim, aty janë të tëra një nga një me erni, edhe a i që bërtiti atje sa kushtojnë ato, ato kushtojnë 0 lek. 0. 0 lek. 0 lek. Dhe juve beso e kontrolo. Me erni, shkojnë shpi, edhe do shikoni gjepin e keni si që kishit pa e marë. Asgjë. Të tëra falas pas një kokër leku. Se janë shpituaja. Ne kemi ndërtuar mira e mira shpi për tërmetin dhe ndryshe nga çdo vënd tjetër edhe nga Turqia. As një kokër leku nuk i kemi kërkuar atyre që humë shpit, as ju kemi thënë hajde meni një kredi, asgjë. Janë shpit e tyre, t'i gëzojnë, t'i shesin, bënë që duan. Bënë që duan. I mara ka nevoj për qetësi, ka nevoj për zhvillim, ka nevoj të ngrihet aty ku mund të shkoj. Ka filluar të ngjitet, do ngjitet shumë lartë, dhe nga ngjitja e saj do përfitoni të tërë ju të parë. Të tërë ju të parë. Urdro? Urdro? Të shtrëngoj frenat dhe bashkisë marës. Unë nuk jam për shtrëngim frenash, unë jam për shpejtësi të madhe.
Kështu që thuaj, mos thuaj shtrëngoj frenat, thuaj shtyt e ecim më shpejt. Se për shtrëngim frena që shtrëngojnë vetë, arrin me fren në dorë gjithkohës, që po arrin me fren në dorë gjithkohës që të shkoni ju te makina dhe të nesër. Këto janë ato që kisha unë për të mos u mbajtur gjatë. Edhe një herë bëni Mariotin edhe mos shifni as nga veriu, as nga jugu, se s'keni parë nga veriu, nga jugu asnjëherë. Juve edhe kur të tjerët shkonin andej, shkonin tej, doni të ishit republikën vetë, apo ja? Ha? Po, bra. A shumë, edhe mbreti atere, e kuptoj që këtu, o, duhet ju linde qetë, ose do i qani kokën me gurje, si që thua. Kështu që këshu mbajni. Rini këtu, veriu dhe jugu, qojnë punë të tyre. Dakord? Qa fjallë ke? Po. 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 Asun. Asun, pse, ti kujton se un kam respekt për gjithë blokun tim. S'kam. Po ç'të bëjmë tani? Përse? Po. Dëgjo tani të lutem. Tani. Po ku e lë ti fjalën tjetër? Ku e lë fjalën? Dëgjo tani, Xhaxha. Ti të shiko, të lutem. Ja pra nipi shi di tokën, ti si e dakord me nipin, tani po dëgjo pra i di unë këto, ide. I di unë këto, i di. Nipat ja u kanë sjellë sherrin këtu. Se nipat duan t'i shesin. Ju doni t'i mbani. E pastaj ju fusin sherr juve. E di unë. E pastaj çojnë tjerë ton oligarkët. Çojnë oligark, nipat. Vjen nipi që andej dhe dhe ajë bjerë këtu tokën, ajë sa dhe ma të së merë, je pe ikë. Ore, nuk ka, sepse për ju them dhe njërë tjetër, unë nuk flasë me lafe. E njo këtë punë për shkak të detyrës, për ju them në gjdo fje flokë. I kam parë kontratat, i kam parë të tëra, i kam parë për të kuptua që bëhet, more, për ju them, është e kundërta. Tani t'jemi real. është e kundërta. Parat që janë bërë këtu nga banorët, tashi nipi, stërnipi, nuk e di unë, po nga banorët, me pronat që kanë shitur, janë shumë. Dhe, ju dini shumë mirë që pjesa më e madhe e asaj shume është marrë me çanta. Nuk është bërë me laps. Normal. Kështu që Korfuzi merr të keqen i Marës dhe i Mariotëve për sa shitet prona këtu. Xhaxha, të lutem. Jo, po thot eksaktësisht atë gjë që thash unë. Po thot eksaktësisht atë gjë që thash unë. 1700 metra i ka marrë, 30 metra a i tjetëri thot janë të mija, atja pra këto janë historit. Por ju them një gjë, dhe duhet ta dëgjojnë gjithë, se ju që keni ardhur këtu të merrni certifikatat, kush ka për certifikat, 400 çast certifikat, ta dëgjojnë gjithë tjerët. Ju lutem shumë, aplikoni për të marrë pronën.
dhe bëjnë aplikimin si duhet, na keni në ndim, t'ju ndimojnë, po pa aplikime, me fjalë goje, edhe me lafe, rrugë, edhe pastaj fillon, jo ky, jo ai, jo jam mori, se jam mori, nuk ecim. Ndërkohë që 4.000 shtëpit ule më dorë. Ule nuk e thua dot ti atë, nuk e thua dot se si ke bërti vitet e ti. Ti je nuk di gjë ti ulu tani ri. Ritani e kupton sa duhet të vij rradh aty. Janë gjithë ata të tjerë këtu që janë je i vogël për të marrë fjalën. Tani me radhë. Duhet shumë të vij rradh aty djalë. Se je shumë i vogël ti. Me ti je nga ata, nipat që bëjnë këtë punë. Fix, nga ata je. Po pa tjetër me i Partisë Socialiste, po se i kujt jesh tjetër? Që kujt jesh tjetër? I kujt të jesh tjetër? I kujt? I kujt jesh tjetër? Po pa tjetër më ti mund t'jesh i kujt të duash, po deshe të zgjidhësh punë, e zgjidhë vetëm Partisë Socialiste. Po deshe të gatrosh punë, gatro me këtë duash. Se s'kemi ardhur këtu për politikë, se na mërzitë dhe kryetarja bashkisë. Tani, 4.000 certifikatat e shpive të trashguara do jepen brënda këti viti. Dhe ju lutem shumë, prefektura dhe prefekti është adresa për çdo lloj problemi që keni. Për çdo lloj problemi, prefekti e ka detyrën kryesore që të zgjidhë këtë çështje, duke i qëndruar mi kokë, duke ndihmuar, duke i orientuar, duke ndërlidhur etj etj. S'keni punë fare ju. Vajtët e kadastra, ju nxorën një problem, vangjelin. Vajtët atje ju thanë ashtu, vangjelin. Jo, në qoftë se doni, do. Po, ke drejt. Unë thash vangjel tavon. Nëse ti do, pronë, shko të vangjel tavon. Nëse do sherë, ke vangjel dulen. Shko atje. Do sherë, atje. Po, më s'na fusin në këto tani. Më s'na fusin në këto tani, flasin për vangjel dulen, gjithë këtë djelë, gjithë kjo. Dakort, të japim certifikatat tani, se me këto mua bete nuk mbarojmë kur. Dakort? Jo, se do japim certifikatat tani. Tani, fjalë kemi thënë sa duash. Filip Janila, ku është? Filip. Ajde, Filip. Ja, ku e keni doktor Filipin, doktor në Athinë. Po kur do vish të jesh doktor këtu, një marë, urdo. Sa më shpejt. Ajde. Sa më shpejt. Jepë fjallën, kur do vish, jo, sa më shpejt, s'ka sa më shpejt. Vitin tjetër. Vitin tjetër do vish doktor këtu, një marë. Faleminderit shumë. Dëgjo, Filip, mba lafin se të vim të marim në Greqi. Tjetër, kush e do fjallën? Jo, kush e do fjallën? Kosta Bolano. Ku është Kosta? Kosta. Ajde. Maj që këti. Ku është Kosta mu? O Kosta, ajde Kosta. Urdo. Ja ku e ke, jo, prit. Ta hapim se moska këshu. Jo, moska në një fatur për lek brënda. Ja ku e ke, Kosta, Kosma Bolano. Planimetria, 83 metra katrore ke? Po. Mere, kudo. Tak zosh. Edhe ti. Arianita Marko. Mos lëviz të asjelu. Po, mos lëviz. Urdo. Po, këtheu, ajde këshu, pak këtheu dhe thuaj po. Urdo. Të mbajmë pak këtu? Të mbajmë që të shkema atë punë. Jo, gjera astin, me që është herë e parë që takohemi, që jo t'ju them falem derit, po falemi dereve që më keni bërë për familjen tima. Më keni këthyre shumë dignitetin, familjes Petro Markos. Jo vetëm edhe me këtë, po me qëfar keni bërë. Jam shumë një njësë. Jam shumë e lumë të takoj dhe disha të them që jam e lumë të që këta e marë nga biri dy prindërve të mrekullushëm, të tuajt, të cilët prindit e mi i donin, i vlerësonin dhe i respektonin gjithmonë. Për të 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 të
thotë që baba im Petro Marko nuk do të mund të hyjë në shpinën e tij. Po kujtimi i tij, shpirti i tij, jeta e tij do jenë gjithmonë aty. Dhe unë do mundohem që atë dhomë me ndihmën e Alex Markos ta kthej në një muze, që të jetë gjithmonë prezant. Shumë faleminderit. Robert Dima. Faleminderit shumë zoti kryeministër, stafi tuaj, prefektit, që e kam dhe kolegë, dhe kryeplakut fshakut Alex Markos. Keni bërë vërtet një punë shumë të mirë për t'u admiruar. E leti jetë ky një augur i mirë për shka do të vijoj më tej. Ju faleminderit shumë. Jani Strakosha. Si kryeministër, ju është përblefshëm në çdo situatë, në çdo vështirësi. Faleminderit shumë. Shikosh, problemi për mua është vetëm një. Mos fusni veten në vështirësi ju. Mos krijoni vështirësi nga hiçi, edhe të tjerat në rregull jam unë. Katina Strakosha. Faleminderit shumë juve të gjithëve, Bashkisë Marrës, Qarkut të Vlorës dhe kryetarit ton Alex Marko, që në çdo kohë dhe në çdo orë i përgjigjet kërkesave ton dhe na ndihmon për çdo gjë. Ju faleminderit për të gjitha dhe ju uroj shëndet dhe mirësi për të ndihmuar njerëzit. Ku është Alex? O, Alex, Alex, ku? Ka ardhur Alex. O, Alex. Të doli emri. S'kishe dieni ti fare? Kristo Dhima. Dita e sotshme është ditë e veçantë. Se, marim një titull pronësie. Gjysi, Sër Gjysi, ka ndërtuar një shtëpi dhe qindra vjetë ajo shtëpi ishte pa titull pronësie. Sot, në dorë kam një titull pronësie që na i dha kryeministri Edi Rama me tërë stafin e ti, me punojësit e Qarkut Vlorës, me Alex Markon, unë dua të them një faleminderit nga thellësia e shpirtit dhe zemrës time dhe të bazojnë si që kanë filluar. Besoj se, kjo është fillimi si sa kryeministri do kemi deri në fund vitit 4.000 certifikata. Faleminderit. Florenc Kuçuli. Nga Elbasani. Elbasan dhije me buri Mariot. Buri zgjuar. Po buri zgjuar, ka marrë një nga Elbasani, se të kështë marrë një Mariotë, do të kishte më të vështirë buri. Spiro Marko. Hajde, Spiro. Ju falenderoj të gjithëve. Shkurt, qartë, thjesht, prerë. Iraklit Zani. Ku është Irakliu? Irakli, ku je? Së ku është? Po ku është? Po të japë Gjergjajt, mos e mbaj për vete. Më e bënë si nipi, po nipat. Pavlo Vejzi. Janaq Beleri. Ku është Janaq? Ajde, Janaq.
Ja ku je. Kur isha i ri, shpenzova energji. Dhe bëra një shtëpi. Kaluan vitet, u plakëm. Tani shpenzoj para, të fitoj, shëndet. Nuk e fitoj dot. Tani që mora këtë, mund të ashes. Të marë sa më shumë para, të mbroj dhe shëndetin tim. Ju faleminderit shumë. Shite po jo në përmjet nipit, gjo mua. Shite direkt. Jo me nipin. Kleanth Kokaveshi. Urdro. Respekte. Për teft, cacaj, ajde i dashur. Faleminderit. Do të thuash një gjë, apo s'ka në si e detyruar? Jo, faleminderit, falenderoj me gjithë zemër, që u bëra pronari shtëpisë time. Alex Bala, o, ku është ky më? O, Alexi, ku është ky më, ku është ky më? Ku është shejtani, ajde këtu më, ajde. Po, ku je më, ku je? Po, ku je më, ku je? Jemi të vjetër shumë. S'kemi flokë më tani. Po, të vjetër shumë. Vazhdo në shkonë në Korfuz me notë. Në regullë, ja ku e ke shpinë. Kafe me ty pa tjetër, ku të vetëm papi kafe me ty shqyqyrë, që po ma jep një kafe mas ka që vjetësh, hajde. Leksi gjigant. Nikolin Kapaj. Më than mua, kujdesas do të dalë Leksi me parulla. Leksi mori shpinë, iku, që parullash. Nikolin Kapaj. O, Nikolin. U është? Mos, nipi. Mos. Nuk ta japë, këtu. Nuk kam besim dhe ty. Jo, me iPhone direkt e mora asaj do. Të përqenë, ta shojnë sa metra ke një. Sa ke? Kësë dhjas metra dhe shpiz që ka. Jeni shumë vlezër, a, bobo, hajde, mirë. Shumë falem deri. Të fala. Adnan Bajramaj. Urdroj dashur. Faleminderit zoti kryeministër. Faleminderit shumë dhe uroj fitore njëra pas tjetrës dhe këtë hap që keni marrë ta çoni deri në fund. Të tërëm deri në fund do i çojmë, duhet vetëm pak durim, po durim në i marrë nuk e gjen dot dhe po të zhytesh në fund detit. Veledin Mehmeti. Hajde Veledin. Urdro. Faleminderit zoti kryeministër për këtë certifikat, pra që se kam vuajtur shumë për ta marrë. Edhe më së fundi arrita kësaj dite që e mora. Kam një amanet nga baba im dhe nga gjithë fshatarët. Mundësisht na rregulloni rrugën e fterrës, na asfaltoni. Kjo është një dëshirë e gjithë brezat të fterrës. Është dëshira e gjithë intelektualëve. Ri Pamerak e mora mesazhin, po sa fëmijë ke? 3 fëmijë. I ke bërë me radhë, në siguri. Po, e 3 fëmijë jo. Që fterën e kemi vajzën e vogël, kemi njerë ca djem të mëdhenj që duhet i mbarojmë. Dalin dhe binjak në njerë, pa tjetër, po. Po du t'je shumë i fort për të nxjerë binjak, unë Hanko Gjoni. Shumë respekte. Shumë faleminderit. Profsh, marrë nga ditë të tonë. Jo mo, jo që, jo mo. Shiko, burë që të marrë nga ditë të grave të marrës, unë s'kam parë. Burat gjithmoni për cilë njërë, për para.
Ma di una të pun. Burat njëherë përpara i mbani, i lani, i ushqeni, edhe në funfare, edhe i përcilni, pastaj me njëra tjetër në thoni sa të mirë i kisha burin, sa të mirë. Arben Dhulli. Ha? Ftera dhe kë? Në ftere? I ftere, zë ti. Po pa tjetër. Po pa tjetër. Pa tjetër. Limos Kalulli. Ku është mozi? O Limos, ku je? Ku je i madh, ku je? Gjilave. Është kënaqësi për mua dhe për të gjithë juve këtu, në këtë ditë të shënuar të 24 majit, të marrëm dokumentin e partë të qertifikatës shtëpisë. Do të dëshiroja në kishë zoti kryeministër, që dhe tapit e tokës të najsilë të po këtu. E falenderoj nga zemra dhe uroj shëndet. Shiko tani, ato tokës do të sjellim të shtëpia tani, se shtëpinë ke me leje tani. Vangjeli po. Lefter Xhaferi. Hajde Lefter. Urdhro. Shumë faleminderit zoti kryeministër, keni punuar fort. Pas problem fare. Jemi shumë të kënaqur. Deri më tonë. Hajde mo. Sofokli Duka. Hajde Sof, hajde. Sofo, më falë, se po të gjërë atë që i thoshtë ati mbyllë telefonin se jam në mbledhe me kryeministë. Të rojë Partia Socialiste dhe Edi Rama se qoraj se kishë ndërruar që të mirë të apit e shpive. Po sot në mëgjesi, ka më sanë që apreqë atje. Thuaj nga ure borshit të tek, në qoraj 7 km është nebërë. Nga ftera kalona jo, po shtjetra. Jo, po më sanë se aji po të lafin e bashkë. Po puna, po këtu pra. Unë, prandaj, e kam merak tja blafi, se du të mbaj pa tjetër. Kështu që ishë, i mbaj mund, po kure japë, du të bëj. Ju thash për këto. Edhe për ftera dhe për qoraj, prisë do vinë i tjetër tani. Violeta Dani. Ajde, Violeta. Ku ka dalë Violeta, ti shumë ti... Ti... Faleminderit shumë rrëfë për tja socialista me tja në tja. Shiko se e kam shumë seriosisht, se shumë njerës e majnë letë këtë fjallën rrëfë për tja socialista. Po me të tëra kusuret e saj, se ka për tja socialista kusuret plotë. Se edhe vonesa, një sekund, edhe kjo vones, kusur i ynësh, ta pranojmë të, se mund të këshim bërë dhe më bërë para, po shumë gjëra për të bërë me njerë, etjere, etjere. Po me gjithë kusuret e saj, ja u thash dhe ja përsëris. Do të zgjidhësh punë, vetëm partia së rizë të zgjidhë. Do të ngatrosh punë, ke partit tjera plotë. Ke partit tjera. Do shërë. Keni ca këtu që i keni gati, merini edhe vërni flakën shpive. Thanas Nasti. O, Thanas, ku je? Ajde, Thanas. Urdhëro. Ta gëzosh. Shumë respekte. Do të fëtuash një një fjallë? Pa tjetër. Si ta kesh? Nuk kesh më zërë. Ju falenderoj nga zemra zoti kryeministër. Ju jeni çik zëri se vetëm ti me zotun e ai. Unë jam nga Lukova e Areteo Çedrit, e Teo Çedrit. Po je aty. Ti ke kujtime e patjetër. Po pse me zëga i tulët? E flas nuk flas dot me zot fort. Pa afrojnë. Jam nga Lukova e Teo Çedrit. Që juve keni kujtime të mira aty. Shumë fort ai kam kujtime. Keni kujtime shumë të mira. Edhe un personalisht ju njoh aty. Do shta nuk u bëmë shoke dhe miqë, ju një pa. Doa të falderojë zotin prefekt, doa të falderojë drejtorin e Aluizmin Sarand, si dhe Aluizmin, për punën e tyre të palosme. Ka dasrën thua i sa Aluizmin s'kama. Shumë faleminderit. Në regullë.
Ty nuk, tani nuk të vjen keq të mbaj mend, Teo mbaj mend vetëm unë. Teo mbaj. E më thoshi mua të ka ikur Teua, i thosha unë, po jo, më Teua është në det, sa të dali, doli. Neve nuk të harroj. Ka ikur Teo. Ku i Teo? Teo në det. Po në det, Teo kthehet gjithmonë në breg. Edmond Spiro. Mondi. Ku është Edmondi? Ti s'ke asnjë lidhje, ti nuk ke asnjë lidhje me shtëpinë. Unë? Po. Fare. Ke vënë i tull atje? Gjithë unë i kam vënë. Ti ke vënë gjitha, ku i ke vënë kur s'kishe lindur akoma? Jo, kisha lindur. Burdo. Këto janë shtëpitë trashëguara, ti atje s'ke vënë as i tull. Tani, tani të lutem, po e shite, do e shesësh, do e shesësh me dëgjoj, do e shesësh me lejen e babait. Nuk e shes. Mirë. Ju se shisni, pup, pup. Stefan Vasili. Të falë, boj. Faleminderit për mbajtjen e premtimeve që keni dhënë. Vazhdoni për para. Ku të shkojmë mbrapa? Mirdar Balilaj. Mirdar. Ku është këtë? Nga zemra, dhe ndihem shumë e privilegjuar që ta pinë shtëpisë së babait tim e marr nga dora juaj. Po kam dhe një kërkesë. Do ma dëgjosh dhe kërkesën? Në emër të fshatarëve të mi nga Kuçi i Vlorës, uji i Shushicës të mos preke. Tani shiko këtu tani, se do vi veta djetë flasë, se keni bërë atë ujin një legendë të madhe, na morën ujin, na iku ujin, na bëri ujin. Dëgjo mua se qa po them, jo, shpia është e juaja. Lumi është i të tërve. Jo, se lumi, edhe lumin do e fusin për shpia, po mi mërë e futin shpi lumin. Mërë e një këthejë një futin për shpia lumin, edhe rini me varë kësi për. Lumi është i tërve. Popullit. Pa tjetër. Mësë mi thua i këto tani. Po fillohë me këto të kesh për erë me vete në lërë lumin. Le tani. Nuk është ashtu si u kanë thënë edhe të garantoj që së është ashtu. Nuk është ashtu si u kanë thënë për dhe mos digjoni ata që vinë edhe ju mbajnë juve me teori i kotë. Mos i hani ato. Se nuk jemi ne, nuk jemi budalejnë të heqim ujnë, të lëm juve pa ujë, edhe të sjej mujnë në vëndjesën e duan që të kene ujtë gjithë, jo të kene ujtë vetëm ju. Po këta duhet, kene ujtë këta. Si thua? A, se dhja të di, ta marrin nga deti. Ta marrin nga deti, ta filtrojnë. Mos kia si merak se nuk është ashtu si që po kanë thënë. Edhe gjërat, ju e dini tani, gjërat me mua zgjidhen me të butë. Me i natë, se është kam delin e vunojt këtu, edhe kush, dëgjo, kam delin e vunojt. Mi pra, kështu që kush më vjen me i natë për para, është problemi mafë. Me të mirë nuk më zgjohet gjindi vunojt, kështu që i zgjidhim. Me të keqë, zgjohet gjindi vunojt, e s'ka më pasaj. Arben Bunaj. Ajarben, të lutem, që të co, duhet i dëgjosh të tëra palët, dhe duhet kuptosh, dhe duhet bërë vete një pytje. Sigur të tërë të thonë këshu ashtu, dhe thësh përmima, Edi Rama, ka mundësi që ta bëjtë? Në qofë se ty të ti thuaj që ka mundësi, atër e s'më një, do vi unë të shpjegoj që të bëjtë. Uj për të tërë, jo uj vetëm për ju, edhe këta pa uj. Ti jemi të qartë për këtë. Se lumi, kalon andej, kalon. Se do kaloj lumin nga diku, se po tjetë këshu, dalin ata që janë më andej, e thonë jo, pse të vej lumin në kuq, e kemi ne andej, pasaj dalin ata tjere të atje, pasaj del dhe vangjel duli atje në fund të lumin të këtheret andej fare. Po që të jetë vangjel duli e shkët, urdo. Rosh, shumë falimderi, tani flere hatë të shpia. Lavdosh strati. Lavdosh, ku është këmë? Lavdosh, hajde se ta morën oligarkët shpinë, hajde.
ti djali jeti? Njeri u ti. Njeri u ti, jo më të shtaj hapu njeri u ti. Ke mandat për ta marrë ti njeri u ti. Ku njeri u ti? Se me këto fjalet njeri u ti, me një shpin tjetë dhe nëzirin treng. Nga i ke mandat për ta marrë? Jo. Po si ke, me duar në gjepa të marrë shpinë tjetërit? Jo, po kështu më thaj. Të tha i, po nga ta dimë në i të tha? Jo, në tha dikush tjetër. A, të tha dikush tjetër që i tha i që të vishë marrë të shpinë. I blata njëse nuk t'javim shpinë e lafdoshi. Me më që, ja mori e pasaj të thotë lafdoshi, ma mori qeveria. Do qohet evangjeli, do thot, evangjeli a i, do thot, po a i, do thot, ja shiko, këshu ja o merë qeveria, jo më vla. Të vi lafdoshi vetë, ose ja qohet një lafdoshi në shpi. Ilias Hoxhaj, pe si thapo jo, ma tha i tjetëri që më tha lafdoshi shko merë ti. Urdra. Një falënderim për të gjithë ata punonjës që u morën dhe na mundësuan sot në bajmë të që ka rëndorë. Falënderimi i parë. Falënderimi i dytë dhe më i madhi është për ju, kryeministrin e Shqipërisë, Edi Rama. Të përgëzoj, të uroj, të dua shumë. Harido Beleri. Nuk është jo s'ta japë ty, jo. Nuk t'a japë. Ja, me ati në dorë. Lemë në nga tronin, jo, nuk t'a japë. Jo, mori njëti, do të marrë në shpinë e kushurirë tani. E pasaj të vija i thot, të vija i të dali me parullë, si Lexi. Jo, mor vla. Janë ekonomi. Hajde, Gjan, urdra. Ti e... Jam mbesa janit. Mbesa jo, mbesa nuk e merë. Jo, mor vla. Do e japim janit, do e qëmë shpi. Jani ka vdekur. Po kush ka shpinë? Unë e kam. Po më regullë, pra urdra, merë. Tani, nësë qero? Së nga ka lajmëruar njëri e shikon se po bëjë lafe atje. Jo, nuk është ka imja, është e mirë të ekonomit. Nuk është e imja, është tjetër. Janë ekonomi, thotë tu. Janë i mirë të ekonomi, unë jam janë i teli ekonomi. E për regullë, kështë një janë ekonomi tjetër, dakord. Janë i mirë të ekonomi. Janë i me që jam këtu, mund të jo, tani e kejme janë i mirë të ekonomi në këtë punë. Ku është? Do t'ja qoni në shpi. Hajde më, hajde. Hajde më, vla, hajde se. Po hajde, hajde, se do të këshin marrë tre e shpinë dërë tani, hajde. Hajde, urdro. Respekte. Jorgji Milo. Jorgji. Shumë respekte, urdro. Shoku kryeministër, ne i marjotët, shtetin shqiptar e duam në krah të na këshilloj dhe të na ndihmoj. Shtetin shqiptar e keni në krah, jo t'ju këshilloj, po t'ju mbështes edhe t'ju zhvilloj. T'jemi shumë qartë, të tërve, pa asnjë dallim. S'kemi ne dallime këtu. Kush kërkon dallime këtu, kërkon sherr. Sherin, mbajnë i larkë. Petro Zhupa. Petro Zhupa. Shikohet mirë, është e jotja kjo? Se mos na del një Petro Zhupa tjetër. Jo, jo, hape, hape. Ka Petro Zhupa tjetër? Ti e vetë. Po shikohet, është e jotja? Hape. Spiro Vreto. Spiro. Ur Spiro. Po. Urdro. Faleminderit shumë, zoti kryeministër, që na dhatë mundësi të më marrim në shtëpi të prindërve tanë. Edhe zoti prefektit që na dha të mundësinë. Po presim të na japin edhe certifikatet e tokave, që neve nuk jemi të pasur, jemi fukarejnë, të rrojmë dhe neve. Faleminderit shumë. Sot je më e pasur sepse shpinën e ke me certifikat, edhe siç tha ai tjetri, mund ta çosh, ta vësh në bankë të marrësh kredi etj., do marrësh dhe tokën. Hajredin Shkurtaj. Faleminderit zoti kryeministër, qofshi vetëm mirë në rrugën tuaj, qofshi pa lodhur dhe na rrofsh Samali Çikës. Aman Samali Çikës.
Samari Qikës, di që do me thënë të rojë unë Samari Qikës. Do me thënë që unë të rritë mere me stërnipat, e kupton që atë merje, be. Kështu që më mirë, jo, falimderit. Unë me zipo e dal juve, imagino, ju si atë dini do të nipave, imagino t'ja dal unë stërnipave tue, jenë vete, be. Si bëjt të tëra rrushe kumë dhe atë vit i kërkojnë të unë, bëse. Gjelo Shirokaj. Ajde, Gjelo. Ibiri. E keme mandat. Ja, bravo. Shikon, njeri serios ka ardhur me kartën identitetit, tamam. Përshëndetje, zotit kryeminist, të urojmë nga zemra faleminderit. Ty, stafi tënd, të bëkoft zoti. Faleminderit shumë. Vetëm për para. Respekt. S'kemi ku shkojmë mbrapa, vetëm për para. Ramadan Loyal. Loyal, po. Ajde. Ja, erdi këtë tjetëri. Urdo, ajde, shikoj, urdo, ajde, shikoj, shapka, brek, bluz, gati, futun det, dilin det dhe merë pronën. Ke vënë i tullë të ti? S'ke vënë asë një tullë, tani do e marësh, do e qosh babajt dhe mos e shetë rrugës. Ajde, ore juve sa të dhe ikni nga radari, po ju... Mirë, dakord, po kam parë shumën. Edmond Limushaj. E pepo jo, vjen tu, merë atë, s'ka vën tull, s'ka vën gjë. Hajde. Edmond. Urdo vla, ta gëzosh. Faleminderit, respekte për gjithçka. Ja duart. Shikoj, duart e ati si vajzë, reja i plashit, ti duart shkëm. Jorgji Beleri. Jorgji. Po. Urdhëro. Shumë faleminderit, kryeminist. Të them, të shpreh ato që ndjej, është në fakt një emocion, kur dëgjon emrin e babait tënd që ka ikur në amshim. Kjo është... një diçka e popullit Himariot dhe mbase e gjithë popujve që merë një certifikat ku deklaron djersën mundimin e tyre me këtë lloj certifikate. Ju falenderoj shumë, zotë kryeministër, juve dhe stafit. Po ndërpres këtu se janë shumë edhe me radhë ti merni. Djo, do rinë vajzë atje, do rinë këta të kadastrës, do t'ju thrasin një nga një, nuk ka nevojë të shkojnë të tërë atje si të autobuzi kuqit. E një nga një, rinë, hi e këtu, meni, me radhë. Ju falenderoj shumë të gjithve, edhe 4.000 shpit do t'i japim certifikatat brënda vitit, brënda vjeshtës, madje.